Këstet e kredive si për bizneset edhe për qytetarët kanë rezultuar më të shtrenjta gjatë 3 muajve të fundit. Banka e Shqipërisë raporton se norma mesatare e interesit për kredit në lek për biznese në 3 mujorin e tretë rezultoi 6.2% nga 5.5% që ishte në 3 mujorin e kaluar. Rritja e interesit këtë 3 mujor ka prekur të dyja kategoritë e kredive, ku veçanërisht interesi për kredit me shuma deri në 35 milion lek ka regjistruar rritje të vazhduar që prej fillimit të vitit. Aktualisht kjo është edhe kategoria ku rritja e normës bazë është transmetuar më shpejt, duke qënë se kushtet për këto kredi janë më të standardizuara dhe fuqia negociuese e bizneseve është e kufizuar. Për shkak të inflacionit të lartë, kredit për blerje shtëpie kanë rënë ndjeshëm. Sipas Bankës së Shqipërisë, flukset 3 mujore të kredis për shtëpi ishin në rreth 35% më të ulta se një 3 mujor më parë, po kështu në nga dalsim ishte edhe kredia e re për këtë qëllim. Interesi mesatari kredis për individ është rritur për të tretin 3 mujor radhazi. Ai rezultoi 7.6% në 3 mujorin e tretë, nga 6.8% që ishte mesatarisht në 2-3 mujorët para ardhës. Kjo e curi është konfirmuar edhe nga bankat, të cilat evidentojnë rritjen e shpejtë të normave të interesit, shtërëngimin e përgjithshëm të kushteve të kreditimit si dhe pritshmërit për përkejsim të ardhurave dhe aftësis paguese, veçanërisht për individet me të ardhura më të ulta. Inflacioni pritet që të pësoj një rritje edhe përgjatë 2 muajve të mbetur të këti viti, çka do të detyroj bankën që të rrisë përsëri normën bazë të interesit, e cila tashmë është fiksuar në 2.75%, duke e shtrenjtuar edhe më tej kredit. Gjatë vitit të ardhshëm, niveli inflacionit pritet që të stabilizohet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.